Ju keni lapse letër dhe mund t'i numëroni të gjithë. Unë i kam pyetur të gjithë, e kam marrë konfirmimin e tyre, por hiç nuk ka dhënë shembull, u dhashin shembull edhe disa deputetë tjerë. Po zoti Basha ka thënë pëlqyeshmërinë për këtë draft? Për seriozitetin edhe për deontologjinë tuaj edhe të punës, unë besoj që është e udhës të gjithë ata deputetë që po ta keni vënë re nga 25 marsi, nuk është se kanë marrë pjesë në mbledhjet në këtë seli, këtë besoj e dini, kanë vlerësuar për arsyet e tyre, do më thënë që opinionet e tyre të mund të japin në kontakte drejt për drejta me mua, apo online, mund të mos i bëjë publike. Gjithsesi, kjo është një çështje që gjithsesi nga deputetët do ta bëjë publike.